Përveç tensionit, debati kryesor sot ishte nëse ishte armë, apo jo ajo që polici i drejtoi deputetëve të opozitës gjatë momentit kur u konfrontua me këta. Sipas Partisë Demokratike dhe opozitës, ajo ishte një armë, sipas policisë, ajo ishte thjesht një bombël e vogël me spray. Megjithatë, do ta komentojmë në nisjet e emisionit këtë incident dhe se çfarë ka ndodhur konkretisht me ekspertin e kriminalistikës Ervin Karamuçon, i cili duhet të jetë në një lidhje Skype. Karamuçon, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirë se erdhe, po mlejo përpara se ta nisim bisedën bashkë të tregoj shkurtimisht vetëm videot dhe materialet mbi këtë incident që ka ndodhur. Dhe video e parë, do t'i lutesha regjistë të na e transmetonte në LED. Video e parë është momenti kur deputetët e Partisë Demokratike konfrontohen me forcat e ndërhyrjes së shpejt në ambientet në territorin e kuvendit të Shqipërisë dhe duhet jetë dhe momenti kur njëri prej efektivëve në këtë konfrontim me deputetin Luan Baçi dhe të tjerë, tenton të nxjerrë diçka nga veshja e tij, që sipas opozitës, kjo është një armë, që është ky momenti i rrethuar me të kuqe këtu. Më pas, policia e shtetit ka shpërndar një tjetër video, dhe regjia mund na e transmetoj atë video, një video që tregon që në fakt ajo nuk është një armë, por është një bombul e zez, një bombul, një spray i vogël që sipas policisë përdoret gjatë protestave. Ndërkaq, Partia Demokratike ka shpërndar një tjetër fotografi ku tregon një efektiv policie me armë në veshjen që mund tjetë edhe jeleku antiplum base i policisë. Gjithsesi, Karamuço, sipas informacioneve që ti ke mundur të mbledhësh, për çfarë bëhet fjalë? Ishte armë apo jo? E para, forcat e ndërhyrjes së shpejtë në rastin e tubimeve e kanë të ndaluar të pajisen me armë zjarë. Kjo ndodhë vetëm në njësi speciale e cila vjen dhe dislokohet kur shikohet që nga turma po hapet zjarë. Gjë që nuk kanë ndodhë. Okay. E dyta, ato janë brezë, duhet brezë kolektiv, që kur i vesh oficeri ose polici i FNSH-s, i ka të gjitha pjesët. Edhe kjo që shikoni që është klëpi një arme, janë pjesë e pajimeve që ata kanë, por nuk kanë armë. Okay. Po të shikoni këndin e dorës që polici ngre, pa? Nuk është ai këndë dore që e qon dorën, këndi brylit që e qon dorën të pistoleta, por shumë e ingush që do të thotë, ai e ka futur dorën të jeleku taktik në pjesën poshtë sjetullës, në të cilën 2 ose 3 persona të këtyre FNSH-ve mbajnë bomblat SS me dores të sprayt gaz. Okej, okay, dhe po ta shikoni me një zmadhim të fotos, të fiksuar, pa? Dhe ta afroni shumë, do të shikoni që sendi që ai ka prekur është një send rrethor, pra është pjesa lart e bombës, është rrumbullakët dhe ka dhe doresën që ai ka prekur. Pra nuk bëhet fjalë për armë zjarri, se dëgjova shumë deklarata sot, jo e vuri në gjoks, jo e vuri në kokë, asnjë prej kamerave, qoftë celular ose televizioneve, nuk e ka kapur, qoftë edhe armë që të ketë pasur një armë në dorë. Pra nuk ka ende filmin. Dhe po ta shikoni, shikoni se sa lart e ngre dorën polici. Pra është e pjesa e fundit i jelekut, por sjetullës, si do të thotë. Aty nuk mbahet armë zjarrit. Armë zjarrit mbahet në brez nëse do ta kishte, por e ka të ndaluar me ligj. E ka të ndaluar. Ani duat ju të ndihmoj diçka tjetër. Po. Atjetër. Ne javën e kaluar ditën e njëjtë diskutuam në lidhje me pse u anullua seanca parlamentare me vizitën e presidentit Erdogan. Kjo ishte arsyeja. Kjo që ka ndodhur sot ishte arsyeja. Pse? Pra nuk mundet të kishim një kosmisht një perimetër sigurie për ruajtjen e fizike të personalitetit turk dhe nga krau tjetër të zhvillohej edhe një protestë dhe një situatë ngjashme. Aq më tepër që dhe vendet janë afër, distanca mes xhamisë së namazgjase dhe parlamentit dhe kuvendit është afër. Sot ka ndodhur ka një problem. Parlamenti është objekt i rëndësisë veçantë. Perimetri sigurisë ruhet vetëm nga garda e Republikës. E këtu doja të dilja. Po pra, është normale se dhe kjo ka patur diskutim, nëse FNSH-ja duhet futej brenda territorit parlamentit apo jo. Po pra, vetëm kur garda e Republikës kërkon mbështetje, atëherë futet policia e shtetit, FNSH, RENEA etj. Gjë që nuk ka ndodhur. Okay. Po pra, se me sa kemi parë ka patur dhe debat mes kreut të gardës
edhe efektive, sepse janë lejuar. Atëre qëndrimi që ka mbajtur komandanti gardës për mua ka qenë shumë i drejtë, sepse kanë mbajtur forca FNSH-je të paautorizuara nga ana e tij ose nga titullarët e institucionit për të dislokuar brenda perimetrit të sigurisë. Dhe kjo është ndaluar me rregullore. Tani që po flasim, po bëhet një analizë pse ka ndodhur kështu, sepse dikush duhet të mbajë përgjegjësi për këtë. Okej, okay, Karamuço, një pyetje. Ti the nuk është armë, po ishte një bombule vogël, një spray, për çfarë përdoret? Domethënë, çfarë mund shkaktonte nëse ky spray do t'i drejtohej deputetëve të opozitës? Sprayt përdoren për efekte neuroparalizuese që e çmobilizojnë personin nga aktiviteti agresiv që ai kryen dhe përdoren në një distancë, prandaj është tërhequr, po të shikoni policin mbrapsht, sepse përdoren një, jo në distancë të afërt. Pra duhet të jetë 2 metra ose më shumë. Që të mund të realizoj shpërbërja asaj të bombës. Kështu që po ta shikoni të rriqet mbrapa, është një veprim taktik që kryen polici, por sigurisht që krijon probleme në frymarrje, në skuqje dhe bën personin të turbull dhe të pa angazhuar më për të kryer veprime sulme. A është normale që policia ta ketë pasur këtë lloj pajisje me vete në një protest të tillë me deputet parlamenti apo e kanë protokoll? Si funksionon? Shpejt i kanë këto në posedim për turmat, po rasti konkret është rasti i cili duhet analizuar, nëse këto duhet të përdoren e para nga ana e tyre në atë distancë një, e dyta nëse duhet përdoren ndaj deputetëve, dy. Por ajo ka ngelur tentativë, pra as nuk është nxjerrë bombla, as nuk është përdorur. Thjesht mund të ketë qenë edhe një formë deterrente ose paralajmëruese që mund të përdorim dhe këto, sepse po ta shikoni, pa? Në ato kohë policia është goditur, hequr kapelja etj. Dhe ata janë të trajnuar për turma, po jo për deputet që të kryejnë këto lloj veprimesh. Ma e kuptoj, për turma dhe jo për deputetët. Dhe Karamuço e fundit që do të le të lirë më pas, dhe do ta diskutoj dhe me panelin. Ndërkaq ka patur dhe një incident brenda sallës së parlamentit, ku ishte deputetja e PD-s Elda Hoti që hodhi diçka, një aromatizuese ka quajtur ajo në drejtim të deputetëve të tjerë, që më pas u mor edhe nga ministri i Brendshëm Ervin Hoxha. Ka ndonjë informacion se çfarë kishte brenda, sepse u akuzua që bëi fjalë për benzinë dhe jo për aromatizues? Ke informacion? Atëherë ka një vëngjarje, ka një ekspertim të lëndës që është hedhur dhe do të ketë rezultate konkrete nga ana e policisë, sigurisht policia shkencore, në lidhje me këtë. Ende nuk ka një rezultat se për çfarë lëndë bëhet fjalë. Okej, okay. Karamuço, të falenderoj. Shumë faleminderit. Faleminderit.